Përshëndetje shikues nderuar, jemi rikthyer me edicionin e emisionit Aktual dhe sot po lajmërohemi nga lokali Strip D për këtu në qendrën e Prishtinës dhe sot do të bisedojmë për ditën botërore të gjuhës së shenjave, për problemet dhe sfidat në jetë që i kanë personat të cilët e përdorin këtë gjuhë, pra personat të shurdhur me mes dhe të tjerët me dëgjim me probleme në të dëgjuar. Të gjitha këto do të bisedojmë sot me Nebit Sakajn. Që ishte përshëndetja në gjuhën e shenjave dhe me Selman Hotin, i cili është përkthyes i gjuhës së shenjave në Shqip dhe i cili është i njohur edhe për punën e tij që bën në Televizionin Publik Kosovës. Por para se më nis, e ftojmë pajtimin me na shërbim nga një kafe, sepse në emisionin aktual ne pim kafe në mëngjes me të ftuarit. Një espresso 70 çel. Derisa pajtimi t'i baj kafet gati, na po ja nisim folim. Sot është dita botërore e gjuhës së shenjave. Rrjedhimisht është një shkas me bisedu për personat që e përdorin këtë lloj gjuhe. Fillimisht, sa njerëz e përdorin këtë gjuhë në Kosovë? Faleminderit shumë. Kjo të thotë është në kuadër të javës ndërkombëtare të personat të shurdhër në botë. 23 shtatori gjithashtu simbolizon dhe thotë edhe datën kur Federata Botërore e të Shurdhërve është e themeluar në 59-ën. Edhe përdoret si ditë për avokim, do thotë, për lobim edhe trajnimin e gjitha akterëve të ndryshme në shtete të ndryshme, në shtete të cilat nuk e kanë njohur gjuhën e shenjave, në shtete të cilat mungon, do thotë, edhe është një promovim i gjuhës shenjave në shtete të ndryshme. Para se të kalojmë aty, të thotë, gjuha e shenjave në Kosovë është e njohur apo zyrtarisht që prej 2010-s, do thotë me 29 shtator 2010-s. Po, edhe kjo ka të bëjë, do thotë, edhe si shoqatë kosovare të shurdhëve, ne kemi bo para zyrtarizimit të gjuhës shenjave, kemi bo një ulumtim edhe kemi botu fjalorin e parë, e cili ka pri, do thotë. Kurse sa i përket numrit, mbas statistika fundit kemi diku 5.000 persona të shurdhë dhe 4.500 persona të cilët kanë ndërtime në dëgjim. Ne po punojmë, do të thotë, tani me në hulumtimin e gjuhës së shenjave, për vitin e ardhshëm shpresojmë ta lansojmë edhe web fjalorin e gjuhës së shenjave me 2500-3000. Gjithashtu kemi edhe shërbimet e interpretimit të gjuhës së shenjave, po në këtë vit ne do të lëbojmë, do të thotë, apo do të informojmë më tepër për edukimin e të shurdhëve, të cilën po mundohemi ta përmirësojmë cilësinë. Do të flasim edhe për edukimin, po për gjuhën edhe fjalorin e gjuhës së shenjave. Po çka më intereson mua është të di sa është e vështirë një person që e përdor këtë gjuhë të edukohet, të jetojë, të punësohet në Kosovë. Gjuha e shenjave para është gjuhë natyrale, komunikohet nëpërmjet personave të shurdhër. Mirë po, gjuha e shkruar është gjuha e dytë, do thotë. Do thotë, mirë po, pra po kthehemi te pa njohur gjuhën e parë, do thotë nuk mund ta njohësh gjuhën e dytë, që në këtë rast është gjuha e shkruar shqipe. Prandaj ulëmtimi i gjuhës shenjave e përkrah këtë, do thotë, cilësinë. Pra, sikur se gjuha shqipe fillet e saj, do thotë gjuhës shqipe kur janë bërë hulumtimet, po ato janë bërë shumë vite përpara, mirë po gjuha e shenjave, sidomos hulumtimin e gjuhën e shenjave është bërë shumë vonë, do thotë. Atëherë, sa është e vështirë me inkorporu gjuhën e shenjave në sistemin e punësimit, në sistemin arsimor, në sistemin shëndetësor, do thotë. Vështirësit, do thotë, e para është edukimi, do thotë cilësia nuk është e njëjtë, do thotë, sepse ne ballafaqohemi me botën, pra shkrimi leximi është na hap dyer. Për shembull, përderisa nuk mund të përdorim shkrim leximin, s'kemi edhe komunikim alternativ me tjerë. Se për shembull, një person i shurt është i aftë, edhe për punë, mirë po, komunikimi paraqet barrierat.
edhe komunikimi, mosnjohja mosndomja të njëjtës gjuhë krijon barierat. Na tregon një shembull, një barierë për shembull. Që haseni çdo ditë, domethënë. Po. Për shembull, unë kam probleme me ushqimin, për shembull, sepse tek sallatat, për shembull, ka disa perime që s'm pëlqejnë. Unë kam do të thotë disa probleme për mi largu, për shembull, çepën ose diçka tjetër. Një prej barierave do të thotë. Për shembull ushqimi. Ushqimi. Po kur jemi tek edukimi superior, universiteti për shembull, shkollat e mesme dhe ato fillore, cilat janë i përmendet domethënë problemet që i kanë personat me dëmtim dëgjim apo të cilët janë të shurdhur. Sa është e vështirë me marrë pjesë në mësimin e rregullt, domethënë? Dhe thëtë metodologjia, po flasim këtu për metodologjinë. Unë vi prej familjes të shurdhër, dhe thëtë ku gjua por ka qenë gjua shenjave. Kur kam kalu në shkollë, dhe thëtë mësimdhënësit nuk e kanë njoft mirë gjuhën e shenjave, edhe nuk e kanë abstraktën, dhe thëtë nuk kanë pas mundësi me ma spjegu në përmjet gjuhës shenjave. Dhe thëtë pa dhënë shembojt ndryshëm. Unë kam bo thjesht kopje, dhe thëtë ato se qka ka shkujt aty. Mirë po ka qenë ajo metodologjia dhe sistemi. Mirë po pas përfundimin shkollës mesme e kam vrejtë që nuk e kam atë cilësi, apo atë nivel që të ndjek universitetin. Prandaj, do të thotë është shumë e rëndësi që një mësimdhënës ta njeh rrjedhshëm gjuhën e shenjave në mënyrë që t'i spjegon, pastaj të ketë mundësi jam mësuar edhe gjuhën e dytë. Po nevojat bazike si shëndetësia, alergjitë e ndryshme ose vizitat tek mjeku apo edhe vajtja në emergjencë. Do thonë, sa ju shkakton telashe? Po, vështirësitë mirë, historikisht personat e shur kanë qenë përkrahur nga familja. Do thotë në këto raste. Mirë po, nuk kam pas akses të informacioni në shëndetin personal, do të thotë, sepse familjarë gjithmonë janë konsultu me mjekë. Mirë po, tani, për këtë moment, jemi më mirë sepse kemi shërbimet e interpretëve, ku mund një person i shurë, do të thotë, edhe personi i shurë atëherë të ka mundësi qasje direkte me mjeku nëpërmjet interpretit profesionist. Sa ju kishtë, po flasë për një rast aksident ose diçka ku jeni vetë, dhe dikush që dërgon në spital ose shkoni vetë ose dhe me thonë, sa ju kishtë në mund në kësi rastë me pas një interpret aty, që s'pa ku i din disa, ose ndoshta ju interpret, po një person i trajnum për me bo një komunikim bazik. A keni kërku këte? Po, këto rastet e aksident, do të thotë, mirë po, kishme qenë shumë ma mirë, do të thonë që me pas një koordinim më të mirë. Se ne kemi edhe interpret edhe në rastet e emergjente, që është 24 orë, për shembull, pra duhet po në dispozicion. Edhe qendrat, për shembull, emergjente, duhet me qenë një uri se ekziston një shërbimi interpretve, edhe ata mund të kontaktojnë që në mënyrë sa ma shpejt e mundshme tjetë interpreti aty. Sepse ju përmendet, përveç që aksidentit u mund të kemë ndoshta diabet ose smundje tjera, të cilat duhet spjegohen. Po, edhe atëherë është më mirë që të ketë një interpret profesionist se sa dikush tjetër. Kur jemi tek këtë bashkëpunim me institucionet, sa bashkëpunoni me institucionet si shoqat, edhe sa arrin ato mi plotësu kërkeset e juja për një jetë më të mirë, një jetë cilësore të personave që kanë probleme ndëgjim apo që janë të shurdhur, për të inkuadru në jetën e përditshme të barabartë me të tjerat. Shoqata kosovare të shurve dhe thotë ka një bashkëpunim sidomos me zyren për qeverisje të mirë, prej një kohë shumë gjatë, do thotë, janë disa procese duke përfillu prej njohjes apo zyrtarizimit gjuhës shenjave që është bën 2010. Pastaj e kemi bërë të thotë edhe rregullorën për shërbimet e interpretimit 2014, shërbimet kanë filluar në vitin 2016.
Pastaj kemi do të thotë bashkëpunim me Ministrinë e Punës me Qenjes Sociale, sepse personat e shur përveç se kanë probleme tjere, nuk janë përfshin do të thotë në skemat e pensionet për aftësit kufizuar. Me Ministrinë e Arsimit. A keni kërku me ditë pse ndodhë këtë më thonë? Pse nuk keni të përfshin? Po, do të thotë, në 2003-ën, kur kanë fillu do të thotë mu dhonë pensionet, ne kemi pas, do të thotë, kemi fillu, do të thotë, me marë. Në vitin 2013, në fund 2013, në mënyrë sistematike janë largu gjithë personat e shurë nga skemat pensionale. Ne kemi pas, do të thotë, edhe protesta dhe takime me komisionet parlamentare, edhe tash proponohet për ligjin gjithë përfshirës. E cila ka qenë përgjigja, pse ju kanë largua, ju kanë thënë diçka, ju kanë dhënë një shërim? Sepse, do të thotë, me arsyen se personat e shurt janë tafë për punë, mirë po duke më si marë parasysh këto barjera tjera si që janë komunikimit, edhe pra me të vetëm në arsye se jeni të, do të thotë, nuk ekziston aftësi e kufizuar përhershme, edhe ne mendojmë se kanë qenë problemet buxhetore. Kur flasim për tafë për punë, a do të thotë kjo që njerëzit me nevoja me probleme ndëgjuar ose shurdhët janë të punësum, e di se shoqata juaj e ka e qëtë si çështje thelbësore punësimin e juaj. Tash të njërën anë ata thonë një tafë për punë, anën tjetër ju kërkoni punësim. Si është puna me punësimin e personave antarëve të shoqatës tuaj? Në që se flasim do të thotë para luftës, ose shumë para kohë, personat e shurt vërtet kanë qenë punësum. Mirë po ka qenë një sistem i kujdesit, i punësimit, mami. Në institucione, për shembull, kemi vetëm 2 a 3. Shumica e personat shurt janë të pa punë. Në për institucione tjera, do të thotë, e para është mungesë e edukimit, do të thotë, cilësia e edukimit, pastaj është edhe komunikimi. Personat e shurt janë gatshëm, se cili është i gatshëm, kontribojë dhe të punojë, do të thotë. Mirë po, shumë e vështirë për shkak të nivelit edukimit, arsimimit, nuk janë, do të thotë, të përgatitur për tregun e lihet punës. Do të thotë, kanë arsimim fillor, mesëm, po universitar jo? Jo, është... Jo, do të thotë, për shkak të problemet shkrimi leximi, do të thotë, ka pas disa raste mirë, po nuk janë, do të thotë, nivelit barabartë me personat që të shtojnë. Kur jemi tek barazia, cili është çështja stigmës shoqërore? Për ta pranuar tjetrin i cili është më ndryshe. Diversiteti, do thotë, ne po planifikojmë se edhe brenda për brenda komunitetit tonë kemi diversitet ndryshëm. E vetmja gjë që na dallon, do thotë, është sepse për shembull në Evropë ne llogaritemi si minoritet gjuhësor, po atje janë gjitha po mundohen, do thotë, mi ofru, do thotë, çështje të barabartë, mirë që ata mund jetë barabartë. Po. Edhe si folet për edukimin e personave të shurdhër dhe me dëndime në dëgjim. Po edukimi i personave të tjerë për këtë gjendje, dhe me thonë jimi, Selmanit dhe të tjerëve që flasim, sa është u punu që njerëzit të jenë të njoftum, po dhe të informum se si duhet sjell trajtuar, sepse për shembull dikush që nuk nje, të shenë pyet diçka, sa është ora ose diçka dhe reagimi dhe më thonë nuk është me një henshëm i joti. Si e presin njerëzit të, se është pak më ndryshe, çka është më ndryshe, e kanë më vështirësi ta pranojnë. Po, varet, do me thonë. Disa paraqesin, do thotë, ndoshta edhe befasi, se s'kam pas rast me taku personat shurdhër. Mirë po, mendoj që është mungesë e informacionit në disa raste. Për shembull, janë disa shenja të cilat janë më tepër vizuale, ikonike, me të cilat edhe komunikojmë, do thotë edhe ne i kuptojmë se sidomos për shembull e kemi tek ushqimet ose tek ata e kuptojnë, do thotë njerë fillojnë me folme, neve pastaj kur shohim
sepse ne jemi aktiv, do thotë, mund ta shihni edhe nëpër kafene, nëpër kështu që këto komunikimet bazike nuk ekziston ajo do thotë ajo pikpamja apo këndvështrimi negativ nga shoqëria, sepse njerëzit kanë filluar dhe po edukohen, do thotë ose po kuptojnë. Po, vazhdo. Po ashtu ne kemi edhe klubet e të shurve, ku mlidhemi si komunitet, ndajmë informacionet, mirë po gjithashtu jemi pranishëm edhe në për kafenet ndryshme, edhe kështu që edhe komuniteti është në përgjithësi është mësu. Tek personat e shurdhër, të cilët e përdorin gjuhën, folem edhe për ata që kanë dëmtime në dëgjuar, dhe me thonë që kanë lindur me dëgjim, por që e kanë dëmtuar ose e kanë humbur gjatë jetës. Sa e kanë këta njerëz të vështirë mu përshtat në një realitet tjetër, të cilin ju e njihni që nga lindja? Sa ju ndihmoni edhe aty në mu përshtat? Këta që humbin dëmtimin, do thotë, gjithmonë varet se cilën mosh. Në qoftë se ata kanë arritë me mësu të folurën, ata mund të përkrahen me të folurën, do thotë. Mirë po është problemi më i madh për ata që të moshës më madhore, të cilët të humbin dëmtimin, edhe mësimi i gjuhës tjetër, do thotë është pra varet përgjithësi për çfarë dëmtimi po flitet. Personat rritur që kanë krysh komuniteti shurve është i hapur, do thotë, edhe më e mira është zgjedhja e gjuhës është e drejtë e tyre. E përmende ma heret se gjuha e shenjave në Europë futet në kuadër të gjuhëve, edhe jeni si minoritet gjuhësor. A ka vetëm një gjuhë universale të shenjave, ku merren vesh gjithë, apo ka ta quaj ashtu kushtimisht dialekte apo forma të ndryshme të shprehurit në gjuhën së shenjave? Gjithmonë kjo është pyetja që bëhet nga personat, sidomos që flasin të gjë. Gjithmonë thonë se a është gjuha e shenjave është e njëjtë në gjithë botën. Sigurisht se e folura edhe gjuha e shenjave dallon, do thotë. Për shembull, nëse kemi anglisht folësit, e kemi do thotë në Amerikë, në Angli dhe në Australi. Australia dhe Britania kanë të njëjtën, sepse ka qenë koloni. Mirë po Amerika dallon, do thotë secila e ka gjuhën e vetë të shenjave. Po, do të thonë dikush që në Austri apo në Gjermani kuptohet, ndërkaq në Belgjik i kena valon dhe flamand që kanë gjuhë tjetër, pa a do thotë kjo se edhe kanë gjuhë tjetër të shenjave dhe ata? Ju jeni shumë në Gjermani, do thotë kemi të njëjtën, mirë po kemi dallime gjuhësore. Janë disa do thotë dallime. Kësaj përket Belgjikës, flamenët edhe këta pjesa tjetër, do thotë belgët, ata dallojnë plotësisht. Për marrim shembull Zvicrën. E kemi tre gjuhë të njohura në Zvicër, do thotë. Po, e mirë, do të thotë kjo se edhe ato janë ndame në grupe, gjuhët, edhe në cilin grup përfshihemi ne, Kosova? Do thotë, nëse në pemën, do thotë trungun e gjuhëve, po flasim, do thotë, gjuha jone shkon ka ndikimet austro-hungareze. Mirë po, Franca është ajo e para e cila ka zhvillu, do thotë, gjuhën e shenjave. Ne i takojmë, do thotë, këtij trungu, do thotë, ku bazat, për shembull le ta marrim Kosovën e Shqipërinë. E flasim gjuhën e Shqipërisë. Pikërisht këtë dështa me të pyet. Shenjat janë shumë të ndryshme. Edhe janë të paktën nuk kuptohemi, do thotë, për shkak të ndarjes apo izolimit 50 vjeçar të Shqipërisë. Gjuha e shenjave kosovare do thotë dallon. Edhe trungu, ata nuk i takojnë trungut të njëjtë. Pra edhe pse të flasim të njëjtën gjuhë, po gjuha e shenjave dallon. A keni bërë tentativa që mi e pas një gjuhë? Do me thonë, na kemi një gjuhë të folur, Shqipen, Kosova dhe Shqipnia,
Pa, keni ba ju që dy vendet, dy shoqatat, të keni një bashkëpunim që ta kemi gjuhën e njëjtë edhe atje. Është një pyetje shumë e vështirë, do të thotë. Gjuha për shembull ka evoluar me qindra vjet gjuha e shenjave. Është e pamundur, për shembull se kemi shqiptarët edhe në Maqedoni edhe në Malë të Zi për shembull, cila është e përafërt me gjuhën e tonë, mirë po ka në dialektet është e pamundur, domethënë, sikur se dialektet që i flasim në për trejet shqiptare s'mund të ndryshojnë. Gjuha bart me vete do thotë identitetin e vet personal. Edhe është e pamundur dikujt në Salando ose atje poshtë ti themi që ndryshoj gjuhën për shkak se e kemi një unifikum. A do të thotë kjo që nuk ka formë standardizuar të folurit? Apo se cili vend e ka standardin e vet i bie? Se cilë gjuhë dallon do të thotë, mirë po gramatika do të thotë ka standardet e veta. Se cili shtet merret me dokumentimin e gjuhës së shenjave. Mirë po, e kemi jo gjuhë, po e kemi do të thotë shenjat ndërkombëtare, të cilat janë më tepër vizuale. Për marrim shembull, unë si ne pi shkoj diku jashtë. Maqedoni shembull. Po. Për shembull, edhe komunikojmë më tepër në mënyrë vizuale edhe kuptohemi me njëri tjetrin. Mirë, gjuha e shenjave apo gjuhët e shenjave, a janë ilustrim i fjalëve të folura dhe të shkruara apo janë diçka këtë një gjuhë tjetër? Do të thotë gramatika e gjuhës shenjave dallon. Edhe nuk është të thotë thjesht përkthim adekuat, struktura gramatikore e gjuhës së shenjave ndryshon, do thotë. Për shembull, format pyetëse, format e ndryshme nuk e ndjek, do thotë, gjuhën e shqipe. Nëse e ndjek gjuhën shqipe është e pakuptim, sepse gramatika e gjuhës së shenjave ndallon nga gramatika e shkruar. A ka mënyra, për shembull, ne duam të kuptojmë se çfarë themi, thoni ju. A ka mënyra të transkriptimit të gjuhës së shenjave në gjuhën e folur të shkruar? Është një temë, për shembull, nëse lidhset ose të thotë gjuhën e shenjave janë ndryshe, do thotë. Ose format pyetëse, nuk lidhen vetëm me shenjën, po lidhen edhe me fytyrën edhe me pjesë tjera, do thotë. Nëse them unë, shkoj në shtëpi, do thotë mund shtohet, unë shkoj në shtëpi, po për shembull në gjuhën e shenjave e ka kuptimin që unë thjesht shkoj në shtëpi. Kur jemi tek jeta e përditshme, jemi tek informimi. Sa i merr informatat nga media, domethënë televizioni publik, Selmani këtu është përkthyes i cili lajme në orare specifike përkthen në mënyrë që të merr informatat, por në përgjithësi, sa keni të lehtësuar apo në çfarë forme merrni informimin përveç të lexuarit, po mendoj televizion e kështu me radhë. Si informoheni? Pyetje shumë e mirë. Do thotë e kemi do thotë lajmet tonë në televizion RTK, janë 15 minuta, e di që komuniteti i çurve kërkon më tepër, do thotë ka disa ngjarje për shembull të cilat janë të jashtëzakonshme ose informacione, të cilat nuk ofrohen, do thotë, edhe nuk kemi për shembull një fjalim presidentit ose do një informacion për emergjenca, të cilën ka qenë gjithë botën çështje diskutimit. Kështu që komuniteti si komuniteti informohet, jemi shumë rrapa me informacionet. Do të thonë, nuk edhe është kërkesë e komunitetit që të kemi sa ma tepër qasje, do thotë, sa ma herët në mënyrë të drejt për drejt në informacione. Të interesuarit, ata që kanë dikën që nuk dëgjon ose që i ka humbur dëgjimin në familje, ku mund gjejnë informacion për ta mësuar gjuhën e shenjave që përdoret në Kosovë? E para, do thotë, e para është që, për shembull nëse
ne kemi kërku, do thot, e para t'ju them se 95% e fëmijëve lindin tek prindërit të cilët flasin dhe dëgjojnë. Edhe ata nuk e njohin gjuhën e shenjave, kjo shkakton do thot edhe vonesë në mësimin e gjuhës për fëmijën. Kjo është një problem, do thot, edhe ne po planifikojmë që të ardhmen, do thot të krijojmë disa pako për intervenimin e hershëm. Do thot, intervenimin e hershëm, mësimin e gjuhës, sepse gjuha e shenjave e përkrah zhvillimin kognitiv të fëmijëve. Sepse ka mundësi që kemi familje të cilët të interesohen për mësimin e gjuhës shenjave, po ka dhe ata cilët nuk janë të interesuar me mësu gjuhën e shenjave. Jemi pothuajse në fund të emisionit, ty dua të falenderoj për pjesëmarrjen, por e kam edhe një pyetje për Selmanin në fund të emisionit. Selman, ti i lindur në një familje ku prindërit i ke persona që nuk flasin, domethënë nuk dëgjojnë. Dhe ti dëgjon, ti komunikon, ti flas shqip. Sa ke pas vështirë ti si person me bë këtë jetë duale ta quaj, komunikim me shenja me prindërit, po njëkohësisht edhe komunikimi me gjuhë, me të folur. Do shta vështirë nuk ka qenë, po ka qenë natyrale. Sepse gjuha e ime parë ka qenë gjuha e shenjave. Se në familje kemi jetu vetëm prindërit edhe unë. Do shta gjuha e shenjave më ka ndihmuar që të mësoj edhe ma tepër gjuhë tjera, sepse baza e gjuhës është e njëjtë. Edhe, domethënë, ka qenë një urë lidhëse e familjes me shoqërinë. Po. Në fillim, personat e shurtë në biro thajën të mlidhe në për klube, edhe në fillim ne jemi taku ose me fëmijë tjerë të cilët kanë prindë të shurtë. Edhe aty kemi komuniku, do të thotë ma tepër me gjuhën e folur, ku është zhvilluar, normal edhe takimi me gjyshrit, me familjar tjerë. Në për shumicën e rasteve, kemi fëmijë të cilët kanë probleme, sidomos fëmijë të cilët dëgjojnë, i kanë prindë të shurdër, kanë probleme në shprehjen në gjuhën shqipe, sepse rriten... Kompenzojnë me gjeste. Po, me gjuhën e shenjave dhe ballafaqimin ndoshta me gjuhën shqipe, ose të folurën e shqipes është në shkollë. Edhe nuk janë sigurt nëse e flasin... Janë duke e ngatrojnë gjuhën, shpesh. Nebe, faleminderit për pjesëmarrjen në emision. Shpresoj që keni me i realizu synimet e juaja si shoqat kosovare të shurdhëve në Kosovë. Faleminderit shumë për këtë mundësi. Selman, faleminderit të ty për pjesëmarrjen në emision, për përktimin dhe për punën e mrekullueshme që e bën televizionin publik sa i përket përktimit të lajmeve. Shikues të nderuar, kaq për sot për edicionin e emisionit aktual. U lajmëruam nga lokali Strip Depo në qendër të Prishtinës të në sheshin kryesor të kryeqytetit, ku biseduam për sfidat e personave të shurdhër dhe atyre me dëmtime në dëgjim të cilët e përdorin gjuhën e shenjave. Tani ju ftoj që qëndroni me programin në kanalin 3 të Televizionit Publik të Kosovës dhe mirëmbësi nga unë Gjergji.